Mevlan Shaba vjen në një bashkëpunim me Mandi Nishtullen, publikon momente nga regjistrimi I klipit të tyre të radhës. Mevlani ka paralajmëruar për fansat e tij se po vjen me një super bashkëpunim me Mandi, madje kënga e tyre do të lançohet shumë shpejt në tregun muzikor. Gjithashtu, ai ditën e djeshme ka ndarë me fansat e tij disa momente nga puna e tyre e xhirimeve. Siç duket, ky projekt do të jetë një super bashkëpunim I Mevlit dhe Mandi Nishtullës.